Ende Pausbauer akuza dhe opozitës për përdorimin e shërbimit informativ të ushtrisë për të përgjuar opozitën. Majoranta dërgon në kuvend një draft ligjor që ndryshon funksionin e këtij shërbimi. Ligji aktual parashikon që struktura dhe rregullat përcaktohen nga ministri i mbrojtjes dhe miratohen nga kryeministri. Ndryshimet e propozuara e përjashtojnë ministrin nga propozimi, duke e lënë këtë atribut vetëm kryeministrit. Personelin e shërbimit informativ duhen persona me një karrierë relativisht të gjatë, e cila mund të përzej edhe kufizimet që ka ligji karrierës. Ajo që kam shqetësim unë është, këta persona civili nga do të vinë, kush është statusi i tyre, kush është background i tyre, kush është definicioni ligjor që duhet ketë këta persona civili. Unë kam një merak dhe këtë do ketë bëjë edhe me qëndrimin tim për ligjin. Do t'i vendosim forcat armatosore në lëshgimin superior civilve. Ju e dini që ka qenë një histori e vjetër kjo në forcat armatosore. Ushtarakët do kontrollojnë ushtarakët, apo civilët do kontrollojnë nga pipami e shërbimi inteligjent ushtarakët. Ne bëhemi un luk, bëhemi i vën vulën atyre që bën qeveria dhe na ndodhin ato skandale që na ndodhin vazhdimisht dhe që prap parlamenti nuk lejohet të ushtrojë detyrat e tij. Dhe kjo është fatkeqësia, kjo është asimetria më e madhe. U refuzua dhe kontrolli parlamentar nëpërmjet komisionit hetimor, refuzohet dhe projekt ligji një vit rinë sirtarët e kuvendit, vetëm e vetëm që qeveria të shi, të bëjë çfarë dojë, duke rritur instrumentat dhe duke bërë projekt ligje, duke i kthyer në ligje, dhe ndërkohë komponenti i kontrollit mbetet aty ku është. Kjo është kryetari i komisionit të ligjeve Ilir Usmali nuk i konsideroi serioze akuzat e opozitës dhe tha se Partia Socialiste ka qëllim bllokimin për interesat të ngushtë politik. Le të mos mbajmë qëndrime partizane ndaj këtij projekti. Sepse ky është i të gjithëve, na shërben të gjithëve. I shërben një institucioni të rëndësishëm të këtij shteti. Dhe le të përpiqemi ta shohim atë me mirë kuptimin, respektin dhe dashurin me cilin i takon ta shoh një ligjvënës këtë institucion. Drejtori juridik në Ministrinë e Mbrojtjes deklaroi se e vetmja shtysë për të bërë këto propozime kanë qenë për shtatje e këtij shërbimi me ato të vendeve anëtare të Aleancës së Atlantikut Verior. Ligji i 2003-2004 janë hartuar nga Ministria e Mbrojtjes, kanë funksionuar mirë deri para antarësimit të vendit tonë në NATO, por si pasoi e antarësimit të vendit tonë në NATO, të kërkesave të rritjes së pritshmërive, të përfshirjes në procedurat e investigimit të Agjencisë Inteligjencës të Burimeve Sinjalore. Opozita votoi kundër këtij projekt ligji, i cili kaloi në parim vetëm me votat e demokratëve. Ndërsa ditën e hënë drafti pritet të diskutohet nën për nën. Drejtori i Agjencisë së Inteligjencës së Mbrojtjes do të emërohet nga Presidenti i Republikës, ndërsa struktura dhe rregullat e funksionimit të saj miratohen me urdhër të kryeministrit. Ky nën pritet të ngjallë debatet e forta mes opozitës dhe majorancës, pasi ministri i Mbrojtjes zhvishet nga çdo e drejtë për të përcaktuar rregullat dhe funksionimin e shërbimit informativ të ushtrisë. Dhe kryeministri fiton të gjitha të drejtat për hartimin dhe miratimin e strukturës së re të rregullave të funksionimit të shërbimit informativ të ushtrisë. Dhe kryeministri fiton të gjitha të drejtat për hartimin dhe miratimin e strukturës dhe të rregullave të funksionimit të shërbimit informativ të ushtrisë, i cili është vënë në qendër të akuzave të opozitës për përgjim të saj, dhe për këtë socialistët kanë kërkuar një kontroll parlamentar në Ministrinë e Mbrojtjes.